është në detyrën për dhe përgjësit institucionale dhe në tagrin kushtetus të kreut shtetit, në frymën e kushtetutës dhe gërmën e saj, ka për të garantuar të qytetarës shqiptarë lirit dhe të drejtat vazë të telpsore, ku e drejta për arsim, për bërë një nga elementet më të rëndësishëm të së drejtës social-kulturore, për para se të shprehem për mes dekretit, për të kompletuar pra procesin ligjvënës, dhe duke qëndruar tërsisht jashtë debatit politik, i cili mund përfshi qoftë legislativin, qoftë ekzekutivin, si presidenti i Republikës, duke marrë së pari përgjësit institucionale dhe kushtetuese, ku dy element thelbësor në gjykimin tim, së pari e drejta për arsim, dhe së dyti autonomia e institucioneve të arsimit lartë, si dy element të drejtave themelore, kushtetuese, të parashikuara dhe të mbrojtura nga kushtetuta Republikës Shqipërisë.